Nolena në fshatin Obot, në mërëndësi të fshatit, vazhdojmë të kemi një situatë të menaxhueshme, që do të thotë fatmirësisht akoma nuk kemi dëmtime në banesa. Sigurisht uji është prezent, sigurisht e shihni edhe në oborrat është pive, por nga ana tjetër ne vazhdojmë të administrojmë shërbimet brenda fshatit. Në momentin që flasim, situata është pak më e rënumë se sa mbram, që do të thotë vazhdon të kemi shkarkesa të që vijnë nga Kaskada, ka një rritje prej rreth 7 cm të liçenit të Shkodrës në mëngjes. Hidrometri në Dajç lexon 6.46 m. Njëkohësisht ka dhe rritjet në lumin Drin për shkak edhe të prurjeve. E gjithë kjo situatë, në fakt, bëhet e rrezikshme, e frikshme, për shkak të paparishikueshmërisë apo vlerësimit për ditët e ardhshme. Kjo është ajo që më shqetëson. Në momentin që flasim, ne kemi arritur të furnizojmë të gjithë banorët me ujë të pishëm, të paketuar, në një zonë ku kalohet, sigurisht e pam, vetëm me mjetet e ushtrisë. Edhe sot, në qoftë do të ketë rritje të ujit, do të kemi vështirësi, po unë uroj shumë që të paktën të rrim në këto nivele. Gjithë sipërfaqe këtu në Obot është e shkatruar, arrim në një sipërfaqe në total mbi 1900 hektar tokë, bujqësore, po flas, pra të mbjell, të mirë mbajtur, të me pemë, me grurë, me foragjere, me jonqë, me pemtore gjithashtu, sera të shkatruar. Në qoftë se do të kishim një ikje të ujit për 3-4 ditë, mbasi do të rikuperohej. Në momentin që flasim, ne parashikojmë që edhe të dalojnë sot shkarkimet, kjo situatë nuk ikën për rreth një periudhë 2-3 javore. Vështirësi do të kemi, unë parashikoj që të kemi një dimër të vështirë, është hapur pak kohat, ka një ulje të temperaturave, sigur se shifet, por pas disa ditë është përsëri do të ketë një rritje të temperaturave. Ju keni pyetur edhe vetë banorët. Nuk është çështja e ushqimit të përditshëm për banorët as pak. Që do thotë ne flasim për familje tradicionale që arrin të menaxhojnë dhe të ruajnë përdimrin, ushqimin përdimrin. Po njëkohësisht edhe kanë punuar për këtë gjatë verës, kanë produktet bujqësore të veta që ato vazhdojnë edhe i ruajnë. Çështja bëhet problem shumë i madh në momentin që do të trajtojmë gjën e gjallë. Ky është problemi i parë që ne trajtojmë. Në një zonë bujqësore dhe nuk është vetëm për sot, po do të jetë edhe për ditët në vijim, sepse do dalim pranverë dhe përsëri do të kemi të shkatruar gjithatë që ishte një produkt bujqësor që do duhet të rimerret edhe të ripunohet edhe ribëhet. Kjo është problemi më i madh. Ne sigurisht kemi në rast situatë ekstremalisht jashtëzakonshme. Si ajo viti 2010, kemi planifikuar, kemi parashikuar dhe kemi të depozituar një sasi të ushqimeve për rreth 1000 familje për një periudhë 2 mujore. Do të thënë, kjo është e siguruar, por nuk është problemi thelbësor në këtë moment. Problemi thelbësor në këtë moment dhe parashikueshmëria jonë është për furnizimin me për gjën e gjallë. Dhe mendojmë që do të bëjmë një planifikim për një muaj në mënyrë që ta kërkojmë këtë pranë rezervave të shtetit, pranë Ministrisë së Bujqësisë gjithashtu, por të fillojmë edhe prokurimin në momentin që do të hapet thesari me fondet tona. Kjo është ajo që verifikojmë. Pas përmbytjes, verifikimi i dëmeve është domosdoshmëri, nuk mundet me kalu si kaloi 2018-a. Do duhet të rivlerësohet e gjithë situata në mënyrë që të bëhet e mundur që nuk dëm shpërblyhet, është e pamundur kjo shkaku që dëmi që shkaktohet është shumë i madh. Nuk ka para që dëm shpërblen atë dëm që shkaktohet, por unë do ta quaj një subvencion i mirë për gjithë secilin në mënyrë që të rimarë, të ripunoj tokën dhe të rivër atë në funksion. Këtë unë kërkoj për të gjithë banorët që janë të përmbytur dhe që u shkaktuar dëm nga përmbytja në territorin e Shkodrës. Përmbytjet janë shumë të rrezikshme. Tu akatoni a mush me plesh, në kokë është i të dera, ju falenderojmë shumë. Të fillu të Valdana, të Beni, të ju, të ushtria, të gjithë, ju falenderojmë shumë, falenderojmë Zotin që ju ka mojë shnetën tonëve, se shumë keqë është puna. A shumë keqë puna. Pra dhe na, që kam me tonë bëllë, kam që me tonë, të janë mytë serët, të janë mytë derët.